Dashi, jeta sentimentale e çifteve do të lërë për të dëshiruar sot. Asgjë nuk ka për t'ju ecur siç duhet, ma atje nuk do të mungojnë as debatet. Do t'jeni të parezistueshëm sot ju beqarët dhe do të merrni propozime pafund. Shfrytëzojeni sa të mundni. Tek sektori financave nuk do të ndikojë asnjë planet dhe gjendja do të varet nga mënyra se si ju do i menaxhoni të ardhurat. Bëni kujdes. Demi, ditë shumë e zakonshme kjo sot mia për ata që janë në lidhje. Do t'i merrni gjërat si ju vijnë pa kërkuar asgjë me ngul. Beqarët dashurohen me një mik, por nuk do të guxojnë dot t'ia shprehin mendimet. Buxhetin sado që ta mbani në vëmendje, gjendja nuk do të jetë shumë e mirë. Do t'ju duhet patjetër të kryeni investime dhe transaksione. Binjakët, do të flisni për gjithçka me partnerin tuaj sot dhe do të ndiheni më të emocionuar. Kjo do e forcojë edhe më tepër bashkëpunimin. Për beqarët është momenti ideal për të joshur sa më shumë që të mundin. Në planin financiar do t'ju dalin vështirësi serioze. Vetëm specialistët do të mund t'ju nxjerrin nga situata delikate. Gaforia, do t'jeni me humor shumë të mirë gjatë kësaj dite dhe gati për të bërë çmenduri vetëm për të kaluar më mirë me partnerin. Do t'jeni të pandashëm. Beqarët do të marrin propozime për ju shumë të përshtatshme. Kujdes, mos hidhni hapa të nxituara sepse do të vuani. Në planin financiar do t'ju duhet shumë këmbëngulje për të arritur atje ku keni dashur. Luani, sot do të ndiheni më të vetmuar se kur më parë ju që jeni në një lidhje dhe do të vuani ti masë këtë gjendje. Flisni me personin dhe mësoni arsye pse ju kalon pas dore. Beqarët, nga ana tjetër, do të keni një ditë euforike dhe të mbushur me takime. Shfrytëzojeni deri në maksimum. Në planin financiar duhet të bëni mirë llogaritë përpara se të hidhni çdo hap. Virgjëresha, do të jeni të qartë për atë që doni të bëni sot në jetën tuaj në çift dhe shumë gjëra kanë për të marrë udhën e duhur. Komunikimi dhe bashkëpunimi do të jetë i ngrohtë. Beqarët duhet të hezitojnë të shprehin ndjenjat sa më shumë që të mundin sepse vetëm në këtë mënyrë do të bëjnë për vete personin e duhur. Në planin financiar duhet kujdes. Ulini më njëherë shpenzimet. Peshorja, dëshironi në pafundësi sot ëmbëlsinë e jetës suaj në çift dhe do të përjetoni emocione dhe kënaqësi pafund. Do të ndiheni me të vërtetë për mrekulli. Beqarët kanë mundësi të fillojnë histori dashurie pasionante dhe afatgjata. Edhe financat do të kenë disa përmirësime të vogla, por të mjaftueshme për të nxjerrë nga gjendja në të cilën keni rënë. Akrepi, jeta në çift do vini në plan të parë gjatë kësaj dite. Asgjë nuk do të jetë më rëndësishme se sa mirëqenia me partnerin. Të gjithë ju kanë zili. Beqarët nuk do të kërkojnë asgjë me ngulm sepse mund të bëjnë disa gabime që do të ndikojnë tek e ardhmja. Sektori financave do të jetë më i qëndrueshëm për femrat sesa për meshkujt. Shigjetari, do e kundërshtoni gjatë gjithkohës partnerin tuaj sot dhe do të keni mosmarrveshje të shumta me të. Beqarët do të kenë sukses në dashuri edhe pse do të lëvizin çdo gur që të kenë në dorë. Do të duhet ende të presin edhe pak kohë. Në planin financiar do të jeni shumë të vëmendshëm dhe nuk do të keni as trunditje më të vogël. Bricjapi, ditë shumë e bukur dhe pa të papritura kjo sot mia për të dashuruarit. Do të merrni vesh për gjithçka me partnerin tuaj dhe ardhmja do të jetë mrekullueshme. Edhe për beqarët perspektivat janë të mira. Mos prisni të filloni me njëherë lidhje serioze. Në planin financiar duhet të reflektoni me kujdes që të mos hidhni hapa të pamenduara. Kujori, do të ndiheni shumë të vetmuar gjatë kësaj dite sepse partneri nuk do të ketë shumë kohë për të kaluar me ju. Flisni hapur me ta. Beqarët do të ndikojnë nga Merkuri dhe shumë gjëra kanë për të marrë rrjedhën në duhur. Lërjeni çdo gjë kohës. Në planin financiar fati do të jetë në anën tuaj. Jo vetëm që do të kryeni investimet e menduara, por do të hiqni edhe disa para më njanë. Peshqit, klima në jetën tuaj në çift nuk do të jetë ngrohtë sa ju e kishit menduar. Në disa momente do të keni edhe disa mosmarrveshje me partnerin. Beqarët do të jenë të pavëmendshëm dhe nuk do të përfitojnë asa duan nga ftesat që do t'ju bëhen. Financat nuk do të jenë as pak problematike edhe pse do të kryeni një shpenzim më tepër se zakonisht.